në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë që i në qilu shëjtroft e emryt, artë mbretria jote, u bëft vullnisa jote si në qilë ashtu në tokë. Buken ton të përdiqme, na i epsat, na i fal faje tona, si i falim një i fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barku tënë, Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Besoj në hyjin, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zonë për virtut të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në Poncin Pilat, u vunë në kryq, vdiqo varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjit, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit, dhe jetën e pasosur. Amen. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit tënë fortë dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit tënd fortë dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë, për hir të mundimeve të ti plot dhimbje,
Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shueshëm po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit tënd fortë dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit, për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje, ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit tënd fortë dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjtë dhe gjithpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjtë dhe gjithpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjtë dhe gjithpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemrim dhe plot butësi. Për këtë do ta thërras për gjithmonë mëshirën hyjnore. Të lutemi. O hyje mëshira jote s'ka mbarim, edhe mëshuria jote është e pashtershme. Sillë shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë e me shpresë të madhe të mbështetimi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë. Ne për Zotin tonë Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjt e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit shenjt. Amen.